është bërë njohur që unë jam sankcionuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit me akuza për të cilat në mënyrë absolute nuk ekziston asnjë fakt, prov, as dokument. Jam sankcionuar nga lobimi korruptiv i George Sorosit dhe Edi Rams. Me gjithë këte, unë them këtu se cili do, që do të paraqes një fakt, një dokument, një provë, më të vogël kundër Sali Berish. Kundër Sali Berish, ai është i gatshëm të marrë çdo mas ndaj vetes së tij. Por, duke u zotuar për këtë gjithashtu theksoj, unë jam Sali Berisha. Kur? Shpifjen, gënjeshtren, nuk e pranoj për të vërtet. Jam mirënjohës pa kufish ju, të cilët ndani me ju këtë qëndrim.